Zonja Marika, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Incidenti në ish fabrikën e tekstileve në Korçë tregoi edhe një herë rrezikun e madh të mbetjeve kimike që janë trashëguar nga ekonomia në periudhën e komunizmit. Por si po zgjidhet kjo çështje? Ku duhet të depozitohen këto mbetje që po largohen nga Korça? Problemi i kimikateve ose më saktë problematika e ndodhur me ish fabrikën e tekstileve në Korçë është pasoj e pikave të nxehta mjedisore të cilët kanë ekzistuar në Shqipëri dhe janë mbetje historike, që do të thotë janë mbetje të industrive të mëparshme të mbyllura tashmë në vitin 1990. Përsa i takon Ministrisë së Turizmit dhe të Mjedisit, faktikisht është institucioni përgjegjës për hartimin e politikave dhe të legjislacionit që ka të bëjë me kimikatet në Republikën e Shqipërisë dhe njëkohësisht me menaxhimin e mbetjeve dhe të mbetjeve nga kimikatet. Kimikatet në vetë funksionin e tyre, sa të rëndësishme mund të jenë për industrinë apo për bujqësinë, përsëri kanë një pasoj negative në qoftë se janë të keq menaxhuara, për shkak se mund të shpërndahen në ujrat nëntoksore si përfajsore dhe njëkohësisht në përmjet avujve të tyre dhe në ajër. Përse i takon rastit të Korçës, ju thoni që është një incident i përsëritur, është vërtet që është përsëritur për faktin se kimikatet kanë në përmbërjen e tyre element të cilët në kontakt me ujin dhe në këtë rast si pasoj e reshjeve dhe më pas e shkrirjes të borës, pikërisht këto element të përbërës të këtyre kimikateve kanë hyrë në reakcion duke shkaktuar tym apo flak të situatës. Përsa i takon menaxhimit të kimikateve, është krijuar qendra e grumbullimit të kimikateve të rrezikshme ose edhe të kimikateve të tjera në Elbasan, një qendër e cila është në varësi të Ministrisë së Infrastrukturës dhe të Energjisë, dhe për momentin nga diskutimet që kemi bërë dhe me kolegët të Ministrisë së Infrastrukturës dhe të Energjisë, një pjesë e kimikateve të cilat kanë qenë të depozituara në këtë në ambientet e ish fabrikës së tekstileve në Korçë janë transferuar në qendrën e Elbasanit. Pra, zonja Marika, një pjesë e tyre janë transferuar, por një pjesë tjetër jo, pasi thatë pak më herët që ministria harton politika, por çfarë nuk shkoi në rastin konkret? Pra, një pjesë e mbetjeve ishin aty? Shiko, pjesa, faktikisht pikat e nxehta mjedisore, apo hotspotet që thash që janë të trashëguara nga industritë më parashme të mbyllura në vitin 1990, janë tashmë të identifikuara nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit në përmjet mbështetjes së PNUD-it në Shqipëri, i cili ka bërë edhe studimin e fizibilitetit për pikat e nxehta mjedisore. Dhe këtu, faktikisht mund të përmend stacionin e kurudhor të Bajzës, ish ndërmarjen e grumbullimit të kimikateve në Elbasan, rehabilitimin e fusharzit të Repsit dhe të Rëshenit, të cilët janë bërë pikërisht në përmjet bashkëpunimit të Ministrisë së Turizmit dhe të Mjedisit dhe PNUD-it në Shqipëri, dhe ndërkohë ekzistojnë dhe shumë pikat të nxehta mjedisore të tjera të identifikuara, por kostoja e rehabilitimit të tyre është një kosto shumë e lartë, pra ka një paket financiare shumë të lartë dhe që normalisht në përmjet bugjetit të shtetit në këndvështrimin ton është e pamundur që të bëhen të tëra në një kohë rekord. Por kur them që Ministria e Turizmit dhe Mjedisit është institucioni përgjegjës për hartimin e politikave dhe të legjislacionit, unë mund të them që ne kemi një kuadër ligjor të avancuar, jo përfundimisht të përafruar me direktivat e komunitetit e Europian përsa i takon fushës së kimikateve, por me gjitha të hapa shumë të mirë janë bërë përsa i takon regulores që ka të bëjmë me regjistrimin, vlerësimin, autorizimin dhe kufizimin e kimikateve. Kemi prodhuar ligjin e kimikateve. Zonja Marika, ju përmendët disa hotspote, a janë të rrezikshme këto dhe me qënë se rehabilitimi tyre kërkon një kosto të lartë, a mund të përsëritet në ndonjë prej këtyre hotspoteve ajo që ndodhi edhe në Korçë? Me thënë të drejtën, pjesa e Korçës nuk ka qenë identifikuar si hotspot. Unë dua të sjell në vëmendjen tuaj dhe mbas edhe për të gjithë ne, sepse shpesher përballen komuniteti vendor
përballet me një situatë të pakëndshme, por kjo vjen edhe si pasojë e lëvizjes së pakontrolluar ose urbanizimit jo të mirë që ndodh të komuniteteve vendore të cilat shkojnë dhe banojnë në afërsi të zonës duke ditur që paraqet një lloj rrezikshmërie. Dhe në këtë rast kjo është situata me Korçën. Pra unë nuk dua që por kur nuk e dini zonja Marika, po kur nuk e dini ju si ministri që ajo ishte një vend i rrezikshëm, si mund ta din banorët? Nuk është e identifikuar në pikat e nxehta mjedisore, jo se nuk e dinim. Po nuk është identifikuar, si mund ta din banorët këtë? A ishin paralajmëruar? Aty janë, po banorët nuk mund të jetojnë në rrethinat e ndërtesës. Dhe kjo është situata. Dakor, kjo është. Po flas për këtë vizje. Problem atëre, po gjithsesi jo, ky është problem edhe shoqëror, edhe problem shëndetësor. Dhe faktikisht në afërsi të zonave industriale gjithmonë nuk është lejuar, sidomos në pikat të cilat janë të identifikuara me industri apo me mbetje të industrive të mëparshme të mbyllura, nuk është mirë që të lejohet që të banojnë popullatat vendore. Po prandaj thash është tjetër problem, sepse këtu nuk i takon ministrisë për lejimin apo jo të këtyre banorëve që të ndërtojnë. Dakor, për përgjegjësi e ministrisë. Prandaj thash është tjetër problem ky. Mirë, zonja Marika, ju falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit dhe juve.